Atë shikojmë serinë tjetër. Seria tjetër nuk është gjeometrike, por është progresion aritmetik. Dhe shikoj. Atëre kam bërë 2 në fuqi i. Domethënë për i barabart me 0, për me një ajo do jetë 2, i barabart me 2 4. Tani të shikoj se si model minusi. Atëre për vendosur minusi kam vendosur minus 1 në fuqi i plus 1. Pra, domethënë kur e kam numër tek, ai do më afishoj minuset. Kur e kam numër çift, do më afishoj pluset. Kam shkruar kërkesat të gjitha sipër. Pra, tek maini kam shkruar të gjitha pjesën që më kërkohet. Kam po bëj run dhe nuk kam shkruar akoma funksionin Shuma. Atëre po shkruaj përsëri funksionin Shuma. Atëre po e vendos tipi real. Vlerën që do futet do jetë integer, i plot, pra në numrin e kufizave. Dhe po deklaroj përsëri variablat. Kam marrë in dhe kam marrë dhe sën. Pikpresje. Atëherë përsëri me ciklin for, nga njëshe deri tek n-ja, pra nën e barabart, pra i plus plus. Dhe këtu llogaris shumën, që shuma do jetë s plus sa e kisha tek formula. Domethënë e kam 2 në fuqi i minus 1 në fuqi i plus 1. Atëherë 2 në fuqi i e vendos power, dyshi që do jetë baza, kurse fuqia do jetë i-ja. Shumëzim minus 1 në fuqi i plus 1. Domethënë ajo pjesa i do më japi vlerën minus ose plus. Atëherë e kam minus 1 i plus 1. Pikpresje. Atëherë do bëj return s. Dhe po jap run dhe të shikoj për n barabart me. Atëherë po të shikoj që nuk më njeh power. Atëherë për të bërë power më duhet që të bëj include c madh. Për të aktivizoj librarin c madh. Pra kur do kem funksione matematikore, më duhet të përdor patjetër c madhin. Atëherë po vendos n barabart me 4, të shikoj që më del minus 10.